Ky nuk është rasti i parë, natyrisht nuk do të jetë as i fundit. Media këtë punë ka të denoncojë të gjitha rastet të cilat vinë për dhunë të vazhdueshme të fëmijëve në institucionet e qëndrimit dhe edukimit. Rasti më i fundit përpara disa ditësh ku prindërit kanë shkuar janë ankuar në polici se edukatorja, e cila me sa kuptua më vonë kishte një formim psikologe, pas kërkësh dhunuar fëmijën e tyre. Fëmija as 20 muajsh, mendon në çerdhe më shumë. Po sa raste të tjera ka dhe janë denoncuar vazhdimisht. Sa herë e kemi folur në program, pa fund. Kjo, sepse nëse gjithë secili e vë veten në pozitën e një prindi që i bie kjo, pastaj sentimenti edhe ndjeshmëria bëhet shumë e lartë edhe mos them vetëm nga komentet që lexojmë në Facebook është pak për të thënë agresive. Po ne duam t'i japim edhe një herë vëmendje, por në një tjetër këndvështrim tani. Të paktën me një ligj i cili kërkon që sidomos hapësirat publike dhe sidomos hapësirat të cilat janë me komunitete nga shkollat deri tek kopshtet e çerdhe të jenë të vëzhguara me kamera. Po kur dhunën brenda këtyre institucioneve nuk e ndal as mënyra të vëzhguarit apo ruajtjes në një kuptim, atëherë po ja vlen ta diskutojmë. Shpresa Mezini është me ne, kolegja jonë gazetare në Top. Mirëmëngjes, faleminderit Shpresa që erdhe. Mirëmëngjes. Zonja Besmira Mușaj është psikologe në drejtorinë e policisë Tiranës. Besa, mirëmëngjes, faleminderit që erdhe. Dhe po ashtu jap mirëmëngjes dhe zotin Arben Hajdarmataj, i cili është ekspert sigurie i pavarur. Mirëmëngjes, zoti Hajdarmataj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Hajdarmataj është po ashtu njohës i mirë i këtyre sistemeve me qark mbyllur të vëzhgimit me kamera, po do të rikthehemi vetëm pas pak Arben për t'na treguar se si funksionojnë, kush i shef, kush i kontrollon, a janë dorë, bien këto filmime në dorë të policisë kur i kërkon, apo i administrojnë vetë drejtoreshat apo drejtorët e këtyre kopsheve dhe pastaj filmimet zhduken. Po për këtë vetëm pas pak. Rasti i fundit është një rast i denoncuar nga prindrit, apo jo? Po. Duke nisur nga rasti i ushtrimit dhunës fizike dhe psikologjike në çerdhe, është një kallëzim që është marrë nga prindrit e fëmijës. Kanë qenë 2 prindër të cilët kanë parë shenjat e para psikologjike të fëmijës, duke u nisur nga mimika e atyre e fytyrës, duke u nisur nga shenja psikologjike, mos dëshira për të shkuar më në kopshte dhe në çerdhe të cilën ata të frekuentojnë. Sapo kanë vëre këto shenja, ata janë shqetësuar, sigurisht për mirëqenien e gjendjes psikologjike të fëmijës së tyre, kështu që kanë ardhur në komisariat, në komisariatin 2 dhe kanë bërë denoncim lidhur me ushtrimin e dhunës nga ana e edukatores së çerdhes. Janë gjetur shenja në trup? Fëmia është vetëm 20 muajsh. Po, këtë pjesë nuk mund ta përcaktoj pasi është mjekësia ligjore, ajo, domethënë e cila kontrollon më tepër shenjat e dhunës fizike. A shifej me sy të lirë kishte fëmia shenja në trup? Këtë pjesë nuk mund ta, domethënë, sepse nuk u mor në pyetje fëmia ishte shumë i vogël, ishte kallëzim dhe denoncim me iniciativë nga ana e prindërve. Nga dëshmia e ndryshe për këtë. Nga dëshmia e një prej nënave ose të paktën të asaj që pranoi. Nuk mund të them që ishte më shqetësuar, se besoj shqetësimi i të dy palëve ka qenë një njëjtë, po ajo që pranoi fliste publikisht për një ngjarje si kjo që nuk është e lehtë pranohet publikisht, thotë që janë dalluar kryesisht shenjat në trup edhe në krah. Domethënë përveç sjelljeve nga ana psikologjike që reflektonin një gjë që nuk shkonte ndoshta në ambientet që ai frekuentonte çdo ditë, ka pasur edhe shenja në krah që e kanë bërë dyshimin edhe më të fortë. A di çfarë të çudit në mënyrë të vazhdueshme? Sepse askush dhe në asnjë vend nuk do justifikoj nga dhuna psikologjike deri tek dhuna fizike, sidomos tek të miturit. Po mbi të gjitha kur e çon në një strukturë të paguar me para që është struktura private. Edhe këtu po janë rastet e përsëritura. Pra e çon fëmijën, paguan dhe para dhe mbi të gjitha pastaj mendojnë që do të marrë pak një trajtim më ndryshe nga një strukturë publike. Të vjen edhe me shenja e dhunuar. Ekziston një lloj psikoze e tillë që kur ti paguan, ose jo vetëm paguan, por kur paguan edhe më shtrenjtë, të krijohet ideja që fëmijën e ke më sigurt në ambient më komod, me infrastrukturë më të përshtatshme, me edukatorë që nuk bërtasin, e jo më që të ushtrojnë dhunë fizike. Po besoj që vitet e fundit ka ndryshuar mendësia, shoh njerëz që kanë më shumë besim te kopshtet dhe çerdhet shtetërore. Ndoshta kjo për faktin edhe të ndërhyrjeve që është bërë vitet e fundit, por jo vetëm. Në rastin konkret, unë jam gazetari, jam dhe mami, dhe bisedoj shpesh me njerëz, me kolegë, me miq,
për pjesën e të çuarit të fëmijës në kopshte ose në çerdhe. Vazhdimisht shoh njerëz që janë shumë të interesuar për të regjistruar fëmijët e tyre në çerdhet dhe kopshtet shtetërore, sepse thonë që aty monitorimi është më i rrept edhe ka më shumë siguri. Nuk di ta them të me siguri, nëse është e vërtet, është një lloj perceptimi. Besoj që ka një lloj të vërtetë brenda, për sa kohë nuk kemi asnjë rast, nuk kemi asnjë precedens që tregon që në kopshtet publike apo në çerdhet publike ka një rast të ngjashëm dhune siç ka ndodhur vazhdimisht në kopshtet dhe çerdhet private. Kështu që është një lloj, ka fakte për këtë që provojnë. Rastet e dhunës mbi të mitur apo në çerdhe apo qoftë në kopshte apo qoftë edhe në shkolla na bëjnë, e kemi diskutuar shpesh në media, por edhe opinioni publik ka dhënë mendimin e tij. Ideja që të futen kamerat e sigurisë dhe përdorimi i tyre të jetë më i madh na ka krijuar këtë, le të themi, sigurinë kështu në ajër ndoshta. Po ja ku kemi një rast tjetër që edhe pse kamerat e sigurisë ka patur pra një vëzhgim të trept, rastet ndodhin. Do thënë, ngjarjet ndodhin njëra pas tjetrës dhe gjithsesi edhe me monitorim të trept nuk mund të shmangesh në njëherë. Lidhemi për këtë me zotin Hajdarmataj. A ka një lloj mënyre kontrolli të vazhdueshëm nëpërmjet kamerave? Si duhet të funksionojë një qark i mbyllur i vëzhgimit me kamera? Institucionet po kërkojnë të vendosin kamera, kjo edhe, se nuk besoj që i vendosin vetëm për kuptuar u lan pllakat apo erdhi një punonjës në orar, por mbi gjitha për mënyrën se si punonjësit raportojnë me fëmijët në këto institucione. Si ka mundësi që as vëzhgimi me kamera nuk i trëmb në një kuptim? Tani koncepti i kamerave do thotë nuk është koncepti i ri në kuptimin e aspektit e vëzhgimit. Do thotë ka vite, tani themi çdo njeri është sot me teknologji është i pajisur me një kamerë në xhep, sepse çdo telefon po themi sot që përdoret ka një mundësi të filmimit dhe tani ti kthehemi që mos të hapemi shumë. Këtu ligji ka dalë për sa i përket kamerave, pavarësisht se unë e shoh me shumë skepticizëm problemin e ligjit, sepse është për mendimin tim po shohim nga aspekti teknik është bërë një ligj, sa më thon ka një ligj, por nuk është që është marrë në detaj dhe me mënyrën e funksionimit. Vetë fakti që diskutojmë tani se në qoftë se ushtrohet dhunë në një ambient publik, siç ka ndodhur rasti për të cilin po bisedojmë, tani shtrohet pyetja sepse kush është ai njeri që duhet të merret me administrimin e sistemit. Pra, në qoftë se vetë, po them, titullari i këtij institucioni ose po them, ky është një kopsht privat ose një çerdhe private i cili pronari e administron serverin, atëherë nuk është që ne kemi ndonjë zgjidhje për sa i përket çështjes së kamerave. Pra këtu vim tek i njëjti diskutim Arben, që në momentin që policia do të shkojë për të gjetur pamjet, atëherë mund të ketë ndërhyrje. Pra, mund të ketë ndërhyrje. Pse se i kanë ata që administrojnë. Mundësi tani problemi, sepse dhe tek ligji dhe tek udhëzimi, i cili udhëzimi i ministrit dhe i komisionerit për mbrojtjen e drejtave të dhënave, nuk është që kanë bërë një zgjidhje teknike të saktë për sa i përket mënyrës së administrimit të serverave, të kamerave në ambientet publike. A ka një ligj, do të thënë, ati që e duke u referuar, se sa do duhet të qëndrojnë të ruajtura pamje dhe mbi gjitha, a ndëshkohet ai që ndërhyn në ca pamje që mund quhen provë nesër pas një denoncimi? Po është e përcaktuar, ato që truhen 2 vite, por në momentin thotë jo ka defekte. Ka mënyra manipulimit, kuptohemi drejt, pastaj ha dëgjohet drejtën ti, jo po qysh, jo po tek. Qartë, sa punoj serveri, kuptoj. Aty përcakton në ligj se bazë merren administrohen bazë kodit procedurës penale. Po pavarësisht nga ligji, po themi, të gjitha ambientet, ne kemi shtëpia private, kemi biznese private, hotele, të gjitha ambientet private kanë pas vendosur kamera sipas mundësisë së tyre dhe i kanë vendosur për 2 aspekte. Kryesisht i kanë vendosur, po themi, këto ambiente tregtare që kanë të bëjnë marrëdhëniet me punojësit e vet, për të kontrolluar shërbimin e punojësve të vet, dhe pjesa tjetër për aspektin e rujtjes nga veprat kriminale, siç mund të jenë vjedhje, thyrje. Kështu që ju jeni duke na thënë, dhe po do të rikthehemi vetëm pas pak, jeni duke na treguar që pavarësisht se vendosin kamera, jo kaq funksionale janë dhe mbi të gjitha varet si administrohen pamjet. Rikthehemi pak tek me që po na vjen nga policia e shtetit edhe një rastet. Atëherë ngelet vetëm dorë denoncimit prindërve.
Vetëm po I denoncojnë prindërit tani, se të rrofshin kamerat apo mënyrat e vëzhgimit. Unë mendoj që prindi duhet të krijojë një ura komunikimi dhe një marrëdhënie shumë të mirë me fëmijën mbas daljes nga çerdhja ose mbas aktivitetit që ai ushtron në kopshte, duke e pyetur që se si ka kaluar dita e tij, duke e pyetur për marrëdhëniet që ai ka me shokët ose marrëdhëniet që krijon me edukatoren. Në rast se prindi vëre shenja dhune, shenja të dhunimit psikologjik, atëherë duhet të marrë masat e tij. Të interesohet më tej tek një edukatore tjetër, të drejtoresha, të administratorja çerdhes. Më thënë, ka dhe mënyra të tjera që një prind. A ke gjetur një qark të mbyllur ku mbrojnë njëra tjetrën? Domethënë, unë besoj që pastaj kur fillon hetimi, një psikologe është e nevojshme të flasi edhe me një palë e cila është palë e dhunuar, po edhe me një palë e cila e ka ushtruar dhunën. Natyrisht duke marrë edhe unë nisem nga dëshmia e një tjetër punonjëse të kopshtit, e cila përjashton të dhunën fizike, po thoshe ishte psikologe, e cila thoshe është një tërheqje vëmendjeje. Ndërkohë, nëse ka pasur shenja dhunës fizike në trup, kjo nuk është më shenjë, si me thënë, tërheqje vëmendje. Problemi... Gjithmonë nëse flasim. Pra unë quaj problem pjesën e dhunës psikologjike. Pra ne si popull, dhunën psikologjike nuk e konsiderojmë formë të dhunës. Qoftë në çerdhe, qoftë në kopshte, qoftë në shkolla. Më thënë, është një element që ti fillon dhe I traumatizon fëmijët që në moshë të vogël. Sepse dhuna fizike dhe psikologjike ndikon drejt për drejt në pjesën e zhvillimit kognitiv, gjithashtu dhe behavioral të fëmijës. Nisur nga perceptimet dhe perceptimin që është tregues shumë I mirë se si fëmija mund të përjetojë ndjenjen e ankthit të frikës ose që një fëmijë mund të rri urt vetëm në rast se atij I bërtet ose në rast se ushtron dhunë ose edukatorja. I njëjti perceptim vazhdon dhe përforcohet më tej, duke në ndjenjen e frikës edukatorja mund të mos bëj ato shenja të dhunës fizike, psikologjike, sidomos duke ditur që ka kamera sigurie. Pra, ne nuk duhet jetoj me pjesën e ankthit dhe të frikës. Domethënë, fëmijët duhet jetojnë të lirë, duhet krijojnë komunikim dhe të marrin pozicion ose të punojnë vërtet ato punojëse që kanë dëshirë, pasion, janë profesionistë me këtë fushë. Edhe prindit nuk duhet jetojnë me ndjenjën e frikës se ku po e çon fëmijët. Shpresa e përmendi pak më parë që një psikologja e kopshtet në fjalë u shpreh që ishte thjesht një mënyrë tërheqje vëmendje. Ndërkohë kamerat e sigurisë mundet që është në Them Isli, pra duhet kuptuar nëse realisht flasim për dhunë fizike me shenja, është një fëmijë vetëm 20 muaj, mendoni pak, se gjenë edhe fëmijë që s'kan gojë. Një kuptim, o duhet ta kuptoj prindi, është shumë më madhe. Ne po I referohemi që t'jemi korrekt, po I referohemi dëshmive që janë dhënë deri tani. Sepse sigurisht që çështja është në hetim dhe ne do presim përgjigjen e institucioneve përkatëse. Po flisnim për deklaratën e psikologës, për mua ishte shokuese. Pse? Nuk mund të, sidomos një psikologe, dhe aq më tepër brenda institucionit ku punonte, po ndoshta në mënyrë të pandërgjeshme, ka thënë atë që ka menduar vërtet, që edukatorja e bëri këtë për t'i tërhequr vëmendjen. Është e rënë. Sidoqoftë, domethënë I bie në gjuhën popullore, ne nuk rrahim, po bëjmë shëmbuj. Qa do të thot I tërhoqi vëmendjen? Dy fëmijëve a ishte vegjël, si mund zihen dy fëmijë a ishte vegjël? Megjithatë, Shpresa, mjaft të shohim pak komentet të cilat janë Facebook. Lum komentesh të cilat njerëzit sa bëhet fjalë për raste të prekjes së fëmijëve apo raste të kësaj natyre, pra shenja dhune etj, vetëm për t'ua ilustruar, nuk duam të lexojmë sepse pastaj kanë një reagim, një shpërthim gati në agresivitet të tmerrshëm. Do të thënë vetëm ti shihni çfarë epitetesh vertikalisht ti lexosh, çfarë epitetesh, çfarë të sharash, çfarë komentesh, ndonjëherë denigruese se edhe s'kontrollohen dhe dot të njerëz, edhe pafund. Do të thënë nuk kanë fund komentet. Vetëm për këtë ti arrin të kuptosh që ti thua kjo shoqëri është e ndjeshme në këtë rast. Por nga ana tjetër, kjo ndjeshmëria përkthehet në pavëmendje se ne reagojmë për një rast, po vazhdimisht përsëriten jo vetëm në institucione çerdhe e kopshte, shkolla që sa duash. Ajo që të vjen natyrshëm të pyesësh është ky grupim profesionistësh, shkolla, çerdhe, a janë të ezauruar nervash? Ka një gjë që nuk funksionon në mënyrë të vazhdueshme, ka raste të mira pafund, ka njerëz të devotshëm
Dhe nuk i përjashtojmë dot ata që janë profesionistë shumë të mirë në këtë pasion dhe janë talentuar. Po si ka mundësi që rastet vazhdojnë përsëriten? Ka brenda këtij komuniteti njerëz të cilët pavarësisht se merren me fëmijët nuk kanë më ezaurim, ose kanë ezaurim në ose nuk kanë më durim të merren me fëmijët. Çfarë ndodh brenda atij komuniteti profesionistësh? Unë mendoj që janë të ezauruar nga ana psikologjike, pra ka humbur durimi i vazhdimit të punës me fëmijët. Dhe kjo gjë i pengon ata. Pengon fëmijët në zhvillimin e mëdhenshëm, sepse përdorimi i dhunës, qoftë fizike, qoftë psikologjike, fillon edhe bëhet më traumatike. Fëmijët nuk mund të rriten me idenë e ankthit ose me idenë që edukatorja është me nerva, ose mësuesja është me nerva, dhe ne duhet të rrim murt për këtë gjë. A duhet këtë një kontroll psikologjik përpara? Ne shumë kohë përpara diskutonim Shpresa për mësuesit cilët e bënin këtë. A duhet këtë një test psikoemocional në mënyrë të vazhdueshme për këta profesionistë që janë në këto sektor të edukimit? Me ligjin e ri që themi çerdhe dhe kopshtet nga Ministrisë e Arsimit i kanë kaluar si kompetencë plot bashkive përkatëse, jo vetëm Bashkisë Tiranës, bashkive përkatëse në të gjithë vendin. Kjo ndodhi dhe si pasojë e reformës territoriale, pra që bashkia të kishte, po në fakt ka një gjë që edhe brenda këtyre institucioneve nuk shkon, sepse nga njëra anë kemi akoma Ministrinë e Arsimit që përcakton dhe harton aktet normative për përcaktimin e kritereve të emërimit dhe largimit të edukatorëve nga kopshtet dhe çerdhet, dhe nga ana tjetër kemi Bashkinë e Tiranës që merret me monitorimin dhe me aspektin buxhetor. Pra, dhe brenda dy institucioneve ka një gjë që nuk shkon, në kuptimin që ky zinxhir ka disa hallka që mund të ishin eliminuar, disa burokraci që mund të ishin eliminuar për një zinxhir që do të funksiononte më natyrshëm dhe pa to, fiks. Kështu që në këtë kuptim besoj që e gjitha ka të bëjmë me procesin e emërimit. Në rastin konkret unë nuk besoj që flasim për një zonjë që ka ezaurim nervash, sepse është 30 vjeç. Kështu që edhe procesi i emërimit duhet këtë kalojnë për disa filtra. A është e vërtet që ishte edhe psikologe me profesion vetë? Nuk mund të apohoj këtë, por nga pyetjet që unë i bëra fituarit policisë gjyqësore në këtë drejtim, shkenca sociale, psikologji, diçka e tillë. Edukatorë, ka marrë shkenca sociale, psikologji. Lidhemi edhe një herë me zotin Hajdarmataj. Arben, a ka nevojë që të mos jetë vetëm një vëzhgim në një qark të mbyllur, i vendosin kamerat, por të ketë një akses më të gjerë, fjala vjen në ato kamera, në kohë reale të ketë akses policia dhe organet tjera, të cilat ndoshta pastaj do të jepnin një mundësi të vëzhgimit të një, s'po them Big Brotheri, po një strukture më sipërore për këto ambiente. Tani, sipas vendimit tim do të thotë që kamerat kanë nevojë që ka nevojë ambientet publike të vëzhgohen me kamera, sipas mendimit tim është e nevojshme. Dhe që kanë efekt parandalues kamerat, natyrisht që është e padiskutueshme, të paktën unë kështu e mendoj. Pra që një ambient ose një person që kryen një aktivitet, një funksion publik, në çfarë do lloj aktiviteti dhe e din që vëzhgohet nga kamerat, ai natyrisht që është shumë i kujdesshëm në aspektin e kryerjes së punës së tij. Kuptoj. Dhe kjo është, sipas vendimit tim, e padiskutueshme. Tani, shtrojmë problemin teknikisht zgjidhja e marrjes së pamjeve nga serverat e këtyre kamerave. Kuptoj. Do t'i kthejmë edhe një herë, ndoshta jo gjatë, shkurtimisht. Vetëm shkurtimisht një minutë, se ish minutë i fundit, po. Shkurtimisht ligjit. Nuk është që ka zgjidh ndonjë gjë ky ligj. Këto lloj investimesh që serverat të kontrollohen online, normalisht që janë shumë të mëdha. Imagjino sa kopshte çerdhe ka private dhe shtetërore Shqipëria që të bëhen të lloj lidhjesh. E kuptoj. Tani, këte kosto du të ambuloj shteti, në qoftë se shteti ose institucionet që janë përgjegjëse e gjykojnë që kjo mos e dhunës është të i kaluar ose është bosh shumë problematike, pra du të bëj balancat financiare dhe po them balancat për sa i përket mbi rrujtjen, me parandalimin e çdo lloj veprimtarie. Arben, faleminderit që ndërhyren këtë pjesë për të na treguar, qoftë edhe për ata që thonë kemi çuar në një institucion kopës çefe ka kamera etj si funksionon. Faleminderit për ditë mbar. Gjithë mirat, mirupafshim. Për ta mbyllur. Dhe kjo është e fundit. Nuk është rasti i parë që ti përballesh me fëmijë të dhunuar, edhe i para disa kohëve në kopshin privat me administratorin që u fut në burg që i rrihte vetë fëmijët. Edhe
në atë rast keni qenë ju që jeni marrë me fëmijët. Fëmijët e kanë të lehtë ta pranojnë apo kanë një lloj traume dhe frike kur vendosen përpara një psikologu për ta thënë që janë rrahur? E kuptoj. Është e vërtetë, kemi pasur dhe raste të tjera dhune fizike, domethënë nga edukatoret e çerdheve. Kanë qenë 3 fëmijë të cilët janë intervistuar në statusin e fëmijëve të dhunuar. A flasin, tregojnë? Ata flasin dua të përcaktoj pjesën e rolit oficerit policisë gjyqësore në këtë drejtim dhe prezencës së një psikologu përkatës të institucionit po ashtu, i cili bën të mundur lehtësimin e komunikimit mes të miturit dhe oficerit policisë. A flasin, tregojnë? Patjetër që tregojnë, ka teknikat veçanta intervistimi, siç janë vizatime, siç është intervistimi i lirë, që ata flasin lidhur me dhunën fizike dhe tregojnë këtë jo vetëm nëpërmjet bisedave, e tregojnë nëpërmjet gjuhës së trupit, nëpërmjet shenjave të ankthit të frikës që ata përjetojnë, ose në momentin e përballjes një lloj djersitje të duarve ose Janë disa gjëra specifike që po, gjëra specifike. Ndoshta në punën që unë kam pasur me këta fëmijë, sigurisht që nuk ka qenë lehtë pjesa e marrjes në pyetje, pasi është shumë sensitive dhe për ne si institucioni policisë, por që nëpërmjet vizatimeve kanë treguar trauma që ata kanë përjetuar nga dhuna, të goditurat, shenjat, se si janë ndjerë fëmijët e tjerë në krahasim. Ata etiketojnë një edukatore si të keqe, ose një edukatore e cila nuk sillet mirë me fëmijët. Jo gjithë secili prind është psikolog, por të paktën për fëmijën e vet duhet përpiqet të jetë vigjilent dhe i kujdesshëm. Faleminderit që ishe në program. Ditë mbar. Shpresa, faleminderit që erdhe mëngjes. Faleminderit. Ne do të ndalemi këtu. Unë besoj që natyrisht sa herë ka raste të kësaj natyre, askush nuk është e nevojshme të hesht. Do të flasim edhe kjo është normale, është e jetës tonë përditshme. Është pak madje. Ku mbi të gjitha ruajmë fëmijët. Janë lajmet e radios që vijnë vetëm pas pak. Ky është programi i mëngjesit, duke i kap vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Zëvendës kryeministre Ledina Mandia paralajmëron administratën për marrjen e masave ligjore për të gjithë ata që gjatë orarit zyrtar të punës merren me veprimtari politike. Sipas kryetares së Task Force-s së monitorimit të administratës, në punësit mund të kryejnë veprimtari politike, por duke respektuar kufizimet ligjore. Mandia inkurajoi qytetarët të denoncojnë rastet e shkeljes së ligjit nga administrata publike. Ambasadori Amerikan në Prishtinë Greg Delawi reagoi lidhur me antarësimin zyrtar të Malit të Zi në Aleancën Veriatlantike. Në një postim në Twitter ai pohon se antarësimi i shtetit malazez në NATO është lajm shumë i mirë edhe për Kosovën. Urime Malit të Zi, antarit të 29 të NATO-s. Lajm shumë i mirë për Kosovën që të ketë një tjetër antar të aleancës fqinj në kufirin perëndimor, shkruan diplomati i Washingtonit në Prishtinë. Donald Trump përshëndeti antarësimin e Malit të Zi në NATO. Presidenti amerikan u shpresi dera Aleancës Atlantikut të Veriut mbetet e hapur për ato vende që janë të gatshme dhe të afta të bëjnë reformat e nevojshme për të përmbushur standardet e kërkuara. Sipas shefit të shtëpisë së bardhë, kandidatët e rinj pranojnë rreziqet, përgjegjësitë si dhe përfitimet e antarësimit. Qeveria gjermane do të zhvendos bazën dhe personelin e saj ushtarak nga Turqia për shkak të mosmarrëveshjeve me Ankaran zyrtare. Vendimi u bë ditur nga ministri e mbrojtjes Ursula von der Leyen pas refuzimit të qeverisë turke për të lejuar deputetët gjerman të vizitonin bazën në Incirlik. Bisedimet mes palëve dështuan duke detyruar lëvizjen e 250 trupave gjermane krahas pajisjeve ushtarake. Jeta rrezikohet nga ndotja e deteve dhe oqeaneve. Përballë këtij rreziku, përfaqësues nga 150 vende të botës u mblodhen në New York për të diskutuar masat për pastrimin e tyre. Konferenca ka në fokus kërcënimet që vijnë nga mbetjet plastike, peshkimi i pakontrolluar dhe shfrytëzimi i pjesëve në ujore. Statistika tregojnë se rreth 8 milion mbetje plastike përfundojnë çdo vit në dete dhe oqeane. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com